Të nderuar bashkëqytetarë, në zgjedhjet Fars, Edi Rama emëroi opozitën Fars. Bindja demokratike nuk është opozit as në votimet fallëse të Edi Ramës, as në parlament, as kund. Farsa e 30 qershorit ishte prova e qartë se rilindja dhe bindja janë në nebi. Kush ka patur keq kuptim apo ka menduar ndryshe, sot po i japim fakte se simbioza mes tyre është e pandashme. Bindja pra, është patëricë e regjimit kriminal të rilindjes, si në votimet fallëse, ashtu edhe në vazhdim. Kështu është si në Shkodër edhe në të gjithë Shqipërinë. Pierin Spathari, kandidat i bindjes demokratike për bashkinë Malsi e Madhe, tani është emëruar drejtor i drejtorisë rajonale të bujqësisë së rilindjes. Ky është shpërblimi për shërbimin e mercenarit. Misioni Odirit i ka vënë regjistrimit të bindjes demokratike në kundërshtim me ligjin vullën e paligjshmërisë. Shkodra e braktisi Edi Ramën dhe opozitën fallëse. Proces verbal i orës 11 të datës 30 qershor provon manipulimin kriminal me pesfishimin e numrit të votuesve. Edi Rama ka rritur pjesëmarrjen me të paktën 8% duke përdorur komisionin qendror të vjedhjeve. 30 qershori është i pavlefshëm, është nul, në kundërshtim me dekretin e presidentit. Partia Demokratike është e gatshme të japë shkodranëve dhe shqiptarëve atë që presin dhe meritojnë, ndryshimin, për ta kthyer mazhorancën refuzuese të 30 qershorit në mazhorancë për ndryshimin. Ju faleminderit.